Vajza e Donald Trump jep fund beqarisë, i ftuar edhe politikani njohur shqiptar. Vajza e presidentit amerikan Donald Trump, Tiffany, dhe biznesmeni libanez Michael Boulos i dhan fund beqarisë në një ceremoni luksoze të mbajtur në Palm Beach, Florida, me shumë të ftuarve në dasmën madhështore ka marrë pjesë edhe politikani njohur shqiptar Bexhet Pacolli. Këto e ka bërë me dije vet Pacolli përmes një videoje që ka shpërndar në rrjetin social ku takohet me ish-presidentin Trump, i nderuar të jemësonte në rezidencën e ish-presidentit amerikan Donald Trump në marrë, ku jam i ftuar në dasmën e madhe të Tiffany dhe Michael, ka thënë ai.